Përshëndetje Vladimir Kosturi. Në ditët e fundit ka ndodhur disa ngjarje të kronikës arrestimeve në Shqipëri. Unë do të flisja pak për arrestimin e Roland Kryemallit, 39 vjeç, nga Kamza, se si kombinohet operacioni i policisë duke vënë në dispozicion edhe forcat speciale si Reneja e tjera, me natyrisht me veprimet e gjykatave, por duke u koordinuar kjo në një terrorizëm mediatik prej televizioneve. Tani, arrestohet Roland Kryemalli pra nga Kamza, mosha 39 vjeç, një baba, pra një prind, që jetonte së bashku me bashkëshorten dhe me tre fëmijë, tre vajza në shtëpinë e tij, pra në Kamës. Tani, sipas dëshmive të njerëzve që e njihnin, ata thonë që flitet për një familje shumë të rregullt, një familje që i edukonte fëmijët, një familje që nuk krijonte probleme të tjerëve, një familje shumë punëtore. Pra ky është opinioni i njerëzve. Tani, arsye arrestimit është sepse Roland Kryemalli ishte në gjendjen në urdhin e arrestimit shtëpiak dhe e kishte thyer me sa duket për të bler, për të ngrënë apo për arsye të domosdoshme, si thua, të ekzistencës tim familje. Dhe masa e arrestimit familjar, pra arrestimit shtëpiak, ishte bërë sepse Roland Kryemalli nuk lejonte, pra nuk i dërgonte vajzat, fëmijët të frekuentonin shkollën. Dhe shërbimet sociale, si gjithmonë, nuk është herë parë që abuzojnë, ne i njohim në Itali, se si shërbimet sociale që janë propozuar, si thuaç, për regjimit liberist, për këtë regjimi që jetojmë, si gjoja shtojtësa për të rrugulluar problemet, për të vendosur një lloj ekuilibri social, në të vërtetë janë, jo në pak raste, janë shndërruar si thua, në forca shkatëruese të familjes, në forca shkatëruese të raporteve njerëzore, pra kanë bërë eksaktësisht efektin e kundërt dhe shumë herë shërbimet sociale në Itali, flasim për shkakun për Bibiano, në Reggio Emilia, në zonën e Emilia Romagnas, ku njerëz të shërbimet sociale ishin bashkuar me mafjen e tregtisë së fëmijëve dhe shpiknin këto abuzimet seksuale në familje, apo keq trajtimin e fëmijëve, për t'ju hequr fëmijët prindërve dhe për t'i futur fëmijët pra në tregun e adoptimeve, pra për të kundrejt natyrisht pagesave të mëdha financiare. Tani, kalojmë tek rasti i Roland Kryemallit, pra flitet për i familje shumë të rregullt që s'kishte asnjë lloj problemi, kështu që sipas këtyre ndërsa shërbimet sociale të Kamzës natyrisht kanë shpikur sikur aty keq trajtoheshin fëmijët, por natyrisht duke u nisur nga fakti që ai nuk dërgonte fëmijët në shkollë. Tani në Shqipëri është në mënyrë dogmatike, si thuaç, në mënyrë mediokre, është krijuar ajo ideja e arsimit të detyrueshëm dhe ngatërrohet shkolla me arsimimin. Dhe shumë herë un kam dëgjuar në Tiranë, në shumë nga këto ambientet fetare, në të cilin të rinjtë e sotëm, apo njerëzit në përgjithësi, i konsiderojnë të shkalluar sepse janë shkolluar. Do me thënë, janë kundër asaj, si thua, mësimit që t'i jep shkolla, për arsye se shumë i ideologizuar, shumë i indoktrinuar dhe shumë i mbyllur, pra jo vetëm që nuk të formon, si thua, që nuk të zgjeron horizontin, por përkundrazi të imponohet një mësim i tillë në mënyrë të pavullnetshme, natyrisht, në fillim, një mësim i bezdisshëm, i mësuar përmendësh për të krijuar ato shtylla, si thua, dogmatike në mendjen e njerëzve, për të realizuar të mendimin unik, si thua, në funksion të regjimit radhës. Tani, pra, në Shqipëri, fjala shkuaj në shkollë, ose arsimim, konsiderohet e njëjta gjë, në të vërtetë nuk është kështu. Unë ju them, në Itali. Në Itali ekziston artikolo 30, me fjalë ligji numri, neni numër 30, a ligji 30, i kushtetutës italiane, i cili i detyron prindrit që të arsimojnë, e para, që të mbajnë nga ushqimore gjithë nevojeve materiale që ka fëmija, të mbajnë fëmijën, i detyron pra ligji,
me kushtetutë, që prindi ta edukoj fëmijën dhe e treta që dhe të ta arsimoj fëmijën. Tani, pra janë tre gjëra. Në qofë se nuk i plotëson këto, natyrisht rrezikon që t'i iqet edhe fëmija. Ky është pra ligji 30 i kushtetutës italiane, neni 30 i kushtetutës italiane. Por, kushtetuta italiane, sepse ne gjithmonë arsimimin e lidhim me letrat, e lidhim me shkollën. Dhe më thënë, ai është i arsimuar, ka bërë kaq shkollë, ka bërë... Dhe vërtet, ai ka bërë, mund të ketë bërë gjitha të shkollat në mënyrë të bezdishme, pa vullnetin e tij, duke në mënyrë të sforcuar, dhe nëpërmjet shkollave nuk ka dalë i arsimuar në vërtetë. Domethënë nuk ka mësuar asgjë ose ka mësuar disa gjëra, domethënë në mënyrë të shtrembruar do të thotë. Është më keq akoma, domethënë nuk është se shkolla ti arsimimin dhe kushtetuta italiane thotë kështu. Kur thotë arsimim, nuk e ka fjalën për vajtjen në shkollë, por ti si prind duhet të interesosh, je i detyruar që fëmia jot të mësoj, që të marrë elementet e domosdoshëm, të cilët elementet ato që parashikohen te kjo shkolla di obbligo, pra kjo shkolla e detyrueshme, në mënyrë të tillë që ky fëmijë të ketë nesër të mundësinë e një profesioni, të ketë mundësinë të integrohet në punë, të ketë mundësinë të integrohet në shoqëri, domethënë që të përgjigjet atyre niveve, atyre kërkesave, thotë që ky fëmijë domethënë mos jetë i penalizuar nesër përballë shoqërisë, në kuptimin jo të letra, por në kuptimin e zhvillimit tim mendor, e zhvillimit aftësisë të ti intelektuale, që gjendja ti e psikologjisë, gjendja ti e formimit, si thuaç psikologjik, personaliteti, të mos jeti dëmtuar, e të tjera, pra. Dhe më thënë, e kjo quhet arsimim, nuk quhet shkollim. Vajtja në shkollë nuk të thotë arsimim. Ne i kemi përzier shkollën dhe arsimin e quajmë një lloj. Dhe më thënë, në gjuhën italisht kjo quhet instruksion. Dhe si pas ligjit 30, pra ti edukimin, sepse ne themi edukimin e bën familja dhe shkolla, por edhe shkollimin, sepse ne e konfundojmë instruktimin më të mirë ose arsimimin, arsimimin mund ta bëj familja, mund ta bëj edhe shkolla. Do të thënë ka linja, ka rrugë alternative, nuk është patjetër që arsimimin mund ta marrësh patjetër në shkollë, pra. Por je detyruar që fëmijën ta arsimosh, pra. Do thotë ligji italian, pra ligji numër 30. Dhe rrugët e arsimimit janë ose ta çesh fëmijën në shkollë, në shkollat e shtetit apo private, shkollat e njohura prej shtetit, ose në rast se zgjedh rrugën që të bësh një rrugë, vi një rrugë alternative tjetër të arsimimit, kanë me ligjet normative konkrete që ti duhet vit për vit të shkruash një vetë deklarim, në të cilin ja dërgon autoriteteve të komunës apo autoritetet bashkisë, autoritetet e shtetit, më thënë, ja u dërgon ku thua që fëmija nuk do vi në shkollë, sepse për arsimimin e ti, do interesojmë direkt unë si prind. Do t'ja bëj unë arsimimin. Dhe nuk i kërkojt prindit asnjë lloj ngritje profesionale. Asnjë lloj ngritje profesionale, asnjë lloj kualifikimi. Për arsye se ai deklaron me përgjegjësinë e tij dhe thotë që neve i kemi, i gjejmë mundësitë tona, qoftë materiale, qoftë kulturare, për të arsimuar fëmijën tonë. Pra, kështu është ligji italian. Dhe në Itali, këtë lloj, si thua, arsimimin alternativ, pra duke mos i çuar fëmijët patjetër në shkollat publike, e kanë zgjedhur rreth 1200, e kanë numrin, më fjalë kam gjetur në internet, 1226 familje në Itali, të cilët kanë zgjedhur instruktimin shtëpiak, pra. Si mund ta bëj? Do më mësu fëmijës matematik, bën sakrificë, punon, pagu një mësues privat, fundja, dhe më dhe që nuk është një orë, se mësuesi privat, që është privat-privat, nuk është ka të fuqin ligjore për të lëshuar certifikata, si të thua është formimit të fëmijë, sepse këthejmë i gjithmonë të gajot de facto dhe de jure. Por faktikisht, aji fëmijë po zhvillohet, si të thua është po arsimohet. Dhe i bëj 1226 familje këtu. Për shkak një grua model në Itali dhe këto tek 1226 familje nuk është se janë familje që janë benestante, me fjalë janë familje shumë pasur etj etj, jo, janë familje normale. Në vërtetë që
normale, në kuptimin që janë familje shumë të rregullta, njerëz që punojnë, të cilët zgjedhin me fjalë, nuk i besojnë atij edukimit dhe arsimimit që bën shteti, pra nuk ja delegojnë fëmijën shtetit që ta dele, që ta arsimoj shteti dhe ta edukoj shteti, jo, fëmija, unë jam prindi, fëmijën e kam unë e arsimoj vetë dhe edukoj vetë. Nuk pranojnë ma edukojnë dhe të ma arsimojnë të tjerët, që ti imponojnë atë që fëmija im ndofta nuk ka dëshirë në mënyrë pavullnetshme, apo ti imponojnë diçka që unë si prind e konsideroj të gabuar, dhe është dhe ideja ime, sepse unë kam përgjegjësinë ndaj fëmijës. Në qofse në shkollë mësojnë gjëra të shtrembëruara që shkojnë kundër asaj opinionit të tim, që do opinionit tim si prind, unë fëmijën nuk e çoj në shkollë. Domethënë, këtë kushtetuta italiane e parashikon, pra e mbron me ligj. Dhe ideja e shkollave të lira demokratike në Itali janë me 10 shkolla që kanë krijuar pasi prindët vetë nën këtë stimulin e anglezit Summerhill. Unë kam gjetur këto materiale natyrisht në internet. Ndërsa në Shtetet Bashkuara të Amerikës janë rreth 2 milion fëmijë, të cilët nuk shkojnë në shkollë, domethënë e bëjnë arsimin e detyrueshëm, por e bëjnë në shtëpi vetë, pa certifikata, pa vulla, pa regjistra. Domethënë bëjnë programet vetë, bëjnë fillojnë me fjalë ato nënat, se zakonisht e bëjnë nënat edukimin dhe arsimimin e fëmijëve. Dhe të cilat bien dhe dakord me si thua me njëri tjetrin dhe bëjnë projektet përbashkëta, programe se si ta formojnë, se si ta arsimojnë fëmijën sa më mirë. Në Itali tani vitin 2017 për këta që nuk dërgonin fëmijët në shkollë, por që i arsimonin vetë në shtëpi, u vendos që të bënë që këta fëmijë të bënë një provim në vit në shkollë për të kontrolluar se sa ishte pregatitja tyre, si tu e shasimore, niveli arsimimit. Por ishte fakultative, kush do të ta bënte, e bënte, kush do të, sepse ka, do të prindi, mi bazën e kushtetutës, unë jam njeri i lirë në këtë botë, unë s'kap se t'ja delegoj pa tjetë një autoriteti, se si do formohet, se si do arsimohet fëmijëi. Natyrisht, duhet të kemë detyrimin, sepse fëmija nuk ka faj, lasën e privoj, unë të kemë detyrimin, shteti mund më kontrolloj, me qënë është një autoritet, që unë të kemë detyrimin që t'arsimoj, por jo t'arsimoj mbi bazën e, në qofë se shtetin thotë Skënderbeu është heroj i kombëtar i Shqipërisë, dhe unë si prind nuk kem dakord me këtë, unë them jo, Hamza Kasioti është heroj kombëtari i Shqipërisë. Çfarë ndryshon këtu në arsimin e fëmijës? Asgjë. Në dhe fëmija gjithmonë zhvillohet, por zhvillohet në një, zhvillohet, arsimohet, sepse janë relative gjërat me vendë. Si shtuat, për këtë thonë edhe në Shqipëri, dhe nuk shkollohet, por shkallohet, sepse shkolla në vend që ti zgjeroj, si të thuash, të mendurin e fëmijës që mos e dëmtoj personaliteti, shumë herë, jo shumë herë, po në përgjithësi, sidomos kur, si që është rasti i Shqipërisë, në të cilin, si të thuash, ndikimi i këtyre forcave shkatruse kundër familjes, kundër shoqërisë në përgjithësi për ta shkatruar shoqërinë nëpërmjet depërtimit të këtyre fondacioneve të shoqëtyre bamirëse, apo të këtyre lëvizjeve feministe, e tjerë seksuale, këto në vërtetë e deformojnë, e shkatrojnë personalitetin e fëmijës, pavarësisht se këta propozojnë pastaj që sikur këta po ndikojnë, po ndihmojnë, dhe janë në shkencë gjithmonë dy anët e medaljes. Dhe mu më kujtohet për shkak një rast im personal, vajza ime ishte në klasën e 7 sipas Shqipërisë në 2011, kur ndodhi rasti i kullave binjake. Edhe ishte ditët që urzuan kullat binjake në New York prej terroristëve, siç na e thanë, prej avionëve që u goditën. Tani natyrisht vajza ime dëgjonte ato që flisja unë në shtëpi dhe ndikohej. Që në ditët e para ne pat zhvillonte manifestime në shesh, unë jo se dua të them që jam unë parashikues e tjera, po si shumë të edhe të tjerë me fjalë, nuk e besuam që flitej për një akt terrorist, pra unë më shumë e thosha fizikisht që është e pamundur që
ndërtesë të rrëzohet për shkak të përsëritshmërisë termike, siç na thoshin këta në fillim, të efektit të kondicionit të energjisë termike, pra. Siç e thoshin në fillim që u shkrin ato këto shtyllat për hekurin mbajtëse etj. Etj. Sepse fizika nuk e pranonte, etj. Etj. Kishte disa që neve përpiqeshim të thoshim, pasi unë nga natyra jam gjithmonë për të thënë jo, një diçka që thotë regjimi, pa stampa shtypi propaganda regjimi, unë gjithmonë ndërtoja atë hipotezën alternative, jam ndërtuar kështu në këtë mënyrë faktikisht. Do të thonë, nuk i besoj asaj alternativës, kësaj të terrorit mediatik, po ndërtoj hipotezën tjetër alternative për ta rritur tek një e vërtet më e besueshme, më probabile. Dhe vajza ime në shkollë shkruan një temë, shkruan një hartim, dhe ku thotë që unë nuk besoj, thotë që kullat i ka rrëzuar Bin Ladeni, etjera, etjera, por edhe përmend aty, thotë, sepse si mund të besoj kur Amerikanët në 1945, a 26, kur ka ndodhë, në 25, bombarduan Hiroshima dhe Nagasaki, mbran 300.000 persona në një moment, për disa sekonda, mund t'jenë edhe si pas shërbimeve sekrete, dhe ma shkru disa nga fantazie saj duke ndikuar naturisht edhe nga bisedat që bënim neve në shtëpi. Edhe në shkollë tani, kjo ishte si të thuash, një hartim, një krijim i një fëmije, sepse ishte mosha 10 vjeç, 11 vjeç, sa ishte në atë kohë, e cila, dhe më thanë, në bazë në njohurive të saj, në bazë në fantazive, krijon të bëndë një temë hartimi për të zhvilluar atë aftësitë e saj të arsimimit. Mendoni tani se si reagoi mësuesja në klasë, e cila duhet thoshte patjetër që ishin terroristë, të ata që do një fëmijë 10 vjeç, 11 vjeç do t'i fuste në kokë që terroristët ishin ata që rrëzuan kullgunjak, edhe jo nuk flitet për një auto demolicion, pra auto një vetë shkatërrim, siç dalin shumë versione më mbrapa të një eksplozion, nëse thosh një shpërtimi nga baza e ndërtesës. Meqense ishte ajo që duhet t'i thuaj fëmijës, duhet t'i imponoj fëmijës, vjen fëmija im në shtëpi dhe duke qarë, thotë që babi ti nuk di gjë, ti e ke gabim, tjera tjera, ka drejtë mësusja, dhe më thonë, ndeshe tani familje me shkollën, dhe sot familje me shkollën, vërtet është një loj konfliktit madhë, sepse familja sot, atë që ndërton, që përpiqet ndërtoj familja brenda mureve të saj, shkatërrohet në ambientet e shkollave sot. Në ambientet e shkollave shpërndahet droga, në ambientet e shkollave janë gjitha, dëmëdhën, depërtojnë gjitha pislloqet, është rritur bulizmi në mënyrë më ekstreme, dëmëdhën, ka frikë fëmija të futet në klasë sot, futet në shkollë, ka frikë të futet dhe mësusi, brenda se nuk vendos dot qetësin me nxënësit. Dëmëdhën, është bërë shkolla një lloj burgu, ku mësuesit janë shndrur në një lloj gardianësh. Domethënë është bën në një vend terrori në vërtet dhe natyrisht aty ti jo vetëm që arsimimin se më po shkatron atë arsimim apo atë edukim që ta jep familja me gjithë atë sakrificën e saj në shtëpi, pra, sepse si thuhet duhet kombinohet puna e familjes dhe puna e shkollës. Por puna e shkollës sot nuk është më konstruktive, vetëm mësuesët deklarojnë këtu në Itali. Thonë që është bërë një ferë, thotë, është bërë një është një in një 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 vend tmerr, do të bëjmë klasë, do nuk vendos dot qetësinë. Pa kjo është shkolla. Pse arriti deri këtu? Kush e çoi deri këtu? Pastaj unë kam bërë një paralelizëm midis Shqipërisë dhe Xhamajkës. Ju kam thënë që i kam dhënë ato dhëna që ka një si thuaç një ngjashmëri midis Xhamajkës dhe Shqipërisë. Pse? Xhamajka është vendi i parë për dalje nga vendi, pra për emigrim, për dalje nga për largim të xhamajkezëve. Dhe Shqipëria është në vendin e dytë për largim shqiptarëve nga Shqipëria. Dhe të dhëna tjera. Xhamajka ka një përqindje analfabetizmi shumë madhe të 14%-shi. Dhe Shqipëria ka analfabetizëm madhe, dhe pse shkojnë në shkollë? Shkojnë në shkollë për ngjyrën analfabet. Do të thonë unë shoh që ka njerëz që kanë frekuentuar shkollën, por janë analfabet. Do të mendoni se sa ka degraduar dhe ajo që quhet në shkollë. Do të thonë ti shkon në shkollë, por nuk arsimohesh.
merë letra, të vesh ke marrë ca letra për t'i tregoj një tjetër që nuk ka shkuar kur në shkollë, por që ndoshta bëhet shkencëtar siç ka qenë Galileo Galilei. Galileo Galilei nuk i ka frekuentuar gjithë shkollat e obligos, e detyrimit. Por u bë ai që unë tani shkruaj këto formulat këtu. Dhe më thënë pse se studion të privatisht, studion të vetë, mendimin e familjes, pra familje, arritje e instruktojë, thot italisht, e arsimojë Galileo. Edhe i të bëri shkencëtari numër një të fizikës me Newtonin. Dhe në fizikë e Newton Galileo. Kështu që e parë pra nga ky këndvështrim, është një luftë, pra dhe shkolla sot është bërë, jo vetëm, më shumë shifet një lloj vendi kërcënimi, si thua, ku familja ka frikë, ndjen një farë frike ta çojë fëmijën sot në shkollë. Sepse thotë po e çova në shkollë do të ma prishin, e prish shoqëria. Domethënë është kjo, edhe detyrohet familja tani të mbrohet nga ky sulmi, si thua, i ndërtuar i që krijon ky sistem liberist në shkatrimin e njerëzve në përgjithësi, pra. Në shkatrimin e njerëzve në përgjithësi. Dhe ju thash për Jamaikën dhe për Shqipërinë. Mendoni, Jamaika vendi i parë në botë për vrasje, për omicidjet. Shqipëria, sipas kësaj logjike, duhet të jetë vendi i dytë. Dhe Jamaika, që është një formë mbretërie, që është nën mbretëreshën angleze, i ka hapur kufijtë spekulatorëve të gjithë botës, nën ndihmën natyrisht të nën diktatin e mbretëreshës anglisë, dhe ku shkojnë të pasurit e botës, shkojnë, çimentojnë, ndërtojnë, depozitojnë ato kapitalet e tyre, i parkojnë, si thuaç. Domethënë, është një parajs fiskale model në botë Jamaika. E njëjta gjë po ndodh në Shqipëri, që rrëzohet teatri, bëhen këto, ndërtojnë gradacela në mes Tiranës, merret Bregdeti, ato zonat më të mira të vendit, pra ku parkohen gjithë parat e drogës, parat e spekulimeve financiare, për të larguar mos paguhen që mos paguajnë taksat në vendet e tjera të Europës, pra dhe zaptohet qendra e Tiranës dhe ndërtohen në zemrën e Tiranës ndërtohen gradacela dhe kjo çfarë bën? Kjo si në Jamaikë, në Shqipëri ka, domethënë gjithë kjo futje e këtyre të pasurve për botës, siç i ka lejuar sot veçanërisht, por gjithmonë se ky proces ka filluar që nga 97-a në vërtet, që me shkatrimin e shefit në 1907 filloi ky procesi i hapjes që të futen miliarderët në Shqipëri, spekulatorët, futen njerëzit e drogës, futet mafia dhe u hap kjo portë dhe automatikisht me fjalë detyron njerëzit që të dalin për shkak të rritjes kosto societesës, rritjes vështirësive, rritjes kriminalitetit, rritjes vrasjeve, rritjes vetvrasjeve, krijimit të këtij dizniveli shumë madh midis pasurit dhe të varfrit, i cili me fjalë nuk të jep më mundësinë që të jetosh nga ana materiale dhe nga ana shpirtërore, të krijon atë çrregullimin nervor etj etj. Dhe natyrisht kjo pastaj çon edhe në faktin e shkatërrimit të shkollave. Dhe më shkolla nuk bëhet më një vend tani edukimi dhe një vend shkollimi, po bëhet një vend ku roja, si që të babru, bashkon edhe të tjirë dhe i kërkon t'i bëj ato fëmijë, t'i fusin rrugën e prostitucionit, në rrugën e drogës, dhe paralelisht pasaj talin këta droguarit e tjerë. Këto të shoqëri civile, ta e në të droguarit tani, fëmijët e ti drogohen, në babru, dalin këto feministe tani, që të financuar nga këto pushtetet të cilat kanë kriur të prishet e ekuilibrave, këto që kanë kriur televizion, terrorin mediatik, etj. Dhe dalin këto VIP-at, si që kanë dalë ditë se zdo të përmenë me emra, gjithë VIP-at e televizionëve, artistëve, etj. Që këta për dalë atë i transmitim, marrin drogë për vete. Pa kokainë, ta nuk e të rritojnë do të atë transmitimin, ta zritojnë do të pa drogë, dhe bëjmë të një këta e pëmbrojmë të drejtët e fmive, të drejtët e grave, të drejtët e familjes, këta, që këta e për shkatrojnë familjen, vërtet, këta për shkatrojnë, këta për fusim drogën, këta për, këta kërkojnë lirinë e drogës, dhe nga njëra në kërkojnë lirinë e drogës, kryojnë problemin, dhe pastaj futen gjoja dhe më propozojnë zgjidhjen e problemit, sepse është kjo taktika sot e sistemi liberisë në nivel planetar, ndërkombëtar, në mënyrë tillë që të shkatrojnë familjen, të shkatrojnë shtetin, të shkatrojnë komunitetin, t'i shnojnë njerëzit një lloj të gjithë, një lloj të varfër, një lloj të skllavruar, një lloj të droguar, një lloj që s'mendojnë më në robot, që s'kanë asnjë komunikim me njëri tjetrin, që bëhen armiq të njëri tjetrit.
dhe bëkjolloj shoqërie barabart, po gjithë në fundin e piramidës, dhe i nështrojës pasaj vaksinës detyrushme që të imponon Bill Gatesi me qeverit e shqitura vasale dhe me i parlament të marrëshëm të kalbur të Shqipërisë, me këto listat e hapura të mbyllura që i bëjnë sipas interesit të ambasadës amerikane në Shqipëri, në mënyrë të tillë që të heqin gjithmonë më tepër pushtetin njerëzve, pra që ta shkatërrojnë, që njerëzit që shqiptarët detyrohen të largohen, që të hyjnë këto pjesa me ultramiliardare, që ato ta kenë si pikë, si thua, Shqipërinë apo Ballkanin apo vende të tjera të nga ku mund të komandojnë dhe një qeverisje, mundësisht dhe një qeverisje globale që të shkatrojnë që nga Shqipëria, të shkatrojnë dhe Italinë, të shkatrojnë Francën, të shkatrojnë Gjermaninë, sepse është dhe ajo një tokë ku vendosin zyrat, ku vendosin gradacelat, ku bëjnë këtë operacion për largimit të shqiptarëve dhe vendosin një qeverisje të egrë, sepse kanë demonstruar me ndërhyrjet që ka bërë Edi Rama her pas here kundër Italisë. Gjoja se Italia së mban do të emigrant, gjoja se Italia nuk i përgjigjet do të shërbimit shëndetësor dhe gjoja se Gjermania së ndihmon Italinë, e tjera, gjoja në Francë s'ka bashkëjetes fetare, gjithë të ndërhyrjet, nuk janë gjithë tjetër përse projekti këti shkatërimi, pra. Unë e mbyll video. Pra, qa do thotë arrestimin? Pse është arrestuar Roland Krimadhi? Unë e interpretoj kështu. Roland Krimadhi, një familja shumë i mirë. Kjo vetë tani dhe i bën pyetje gazetarja sa bën 5 e 7. Kto pyetje t'ia bëj Lulzim Bashës, se 7 e 7 fa 42 e. Kjo bëhet për parlamentarët, ja bëhet për gazetarëve, atyre femrave që janë në televizion, se ato si dinë ato. Se ato nuk janë të arsimuara, janë të shkalluara, ose më mirë të shkolluara, të shkalluara. Nuk janë të arsimuara, në vërtetë. Kështu që edhe vetë tani aty e tjetë, ajo ditë të zonë dhe shumë mirë, tjetë e familja për e interesonë. Kështu që kjo alternativa, që familja mund të edukojë, mund të arsimoj fëmijën, e mban, me buke, tjera, e mban, këta qarë duan të një, me qenë se shkolla pa i shkatron fëmijët, duan që familjen të adopsojnë gjithë më në tepër, që familjen të bëtë pafuqishme. Në këtu është qëllimin i vërtet i këti sistemi. Nuk ta në emër gjoja se po interesojnë për fëmijët, në të vërtet shkatrojnë familjet, shkatrojnë fëmijët, ullin popullsinë, rrisin abortet, rrisin divorcet, ndarjet, dhe më thënë, ndodh egzaksisht problem, efekti kufër. Pra, kush është zgjidhja? Zgjidhja është kjo prishje ekuilibri e rregullon vetë. Në qoftë se ky dizekuilibër, pra kur 26 persona në botë kanë një pasuri të barabartë me gjysmën e botës, pra me popullsinë e gjysmës së botës, kjo lloj prishje ekuilibri e tillë është normale, do krijojë gjithë ato efektet negative, pra do vaj në kundërshtim, si thua, në një lloj kontradikte, në një lloj antagonizmi familjen dhe shkollën. Është gjatë, sepse shkolla shihet sot si një vend jo i mirë për familjen, një vend që i çedukon fëmijët, i çarsimon. Atëherë, zgjidhja është që duhet ky ekuilibër të zbutet. Zbutja e këtij ekuilibri bën që fëmia nesër, që familja e çon me dëshirë fëmijën në shkollë dhe lind bashkëpunimi i familjes me shkollën, në mënyrë që tillë që fëmia të jetojë mirë, të ushqehet mirë, personaliteti i tij të mos preket e tjerë, mos abuzohet mbi fëmijën, të arsimohet dhe të marrë një edukim mirë, por jo edukim të atë skem që kërkojnë pushtetet liberiste, pra që ti të edukohesh, që të kesh lirinë seksuale, e të kesh lirinë e drogës. Nuk është ky edukimi, ky është prishja në vërtetë e personalitetit të fëmijëve, pra. Më thënë, kjo temë është shumë rëndësishme. Kush është zgjidhja në Shqipëri? Zgjidhja në Shqipëri është politikë, janë vetë parë, largimi i ambasadës amerikane, kështu e mbyll. Në qoftë se njerëzit tani në vend që të vend falen për kishën, për xhamia, për ato vendet e tjera të kulteve, shkojnë e falen të shtëpia e ambasadorës amerikane, se si do bëjmë neve Shqipërinë, se si do bëjmë zgjidhjet ne në mënyrë të tillë që mafiozët të zgjidhen në mënyrën sa më të lirë me njëri tjetrin, që mos kenë atë shqetësimin e popullit nga jashtë, që populli distancohet gjithmonë më tepër, kështu vetëm do rriten probleme. Pra, duhet të rimerret sovraniteti i shtetit, shteti jetë një familje, një komunitet etj. Të merret kontrolli financiar mbi të gjitha, të largohen gjithë spekulatorët në Shqipëri, të shkrihet Fondacioni Sovës, i cili është fondacioni që po shkatron, të mbyllen pra portat për spekulatorët dhe të hapen portat për njerëzit punëtorë dhe të rimerret politika monetare. Do të vish nga të vish nga nga për të bërë biznese financiare në Shqipëri, po.
Por jo që të më detyrosh ti mua që të bëja politikë monetare, që spekulimi jot të shkoj me sukses pasaj dhe të më të shesin pasaj George Sorosin të terrorit mediatik, sikur është një njerëz që është inteligjent dhe një njerëz që është shumë i aftë dhe me fat, dhe kur ai bën Los Bichos, aty i vin gjithmonë ajo deri i vin ajo letra e fatit, si është Gjoli, qa quhet në letra e Gjoli. A i gjithë mërë është me fatit e Gjoli. Dhe spekulimet e tje, dalin me sukses. Dalin me sukses, sigurisht, sepse ja jep letrën fsheur e virama. Dhe a i los me letra të zbuluara, vërtet. Do më thënë, nuk është aftësia e spekulatorëve, është paaftësia e shtetit për të rikrijuar atë komunitet që mos ndodhi kjo gjë. Pra, kështu që e mbyll video, solidaritet për familjen e Roland Kryemadhit, duhet të mbrojnë familjen me të gjitha, mënyrat të jemi, si të është të lidhur me një tjetër, sepse vërtet, ajo që ka ndodhur Roland Kryemadhit sot, nesër do i takoj një tjetëri, pasaj një tjetëri, pasaj një tjetëri, sepse ngjarjet janë gjithmonë të lidhura. Dhe abuzimi me fëmijët, në emër të mbrojtjes së fëmijëve, abuzimi me familjen, në emër gjëja të mbrojtjes familjes, abuzimi me shkollën e tjetër, këto janë gjëra që njihen, pra. Kështu që neve duhet të jemi në solidaritet kur godasin një familje, pra kur godasin një familje që beson në mënyrën e vetë. Ashtu, pra, si që kam thënë dhe për ngjarjet e kaluara, kur në shumë me fjasin, kjo ngjarje është lidhur me mira ngjarje të tjera ku njerëzit janë goditur padrejtësisht, pra me një strategji të mirë organizuar, të mirë arkitektuar, ku kombinohet veprimi policisë, veprimi gjykatave dhe e dirigjuar kjo nën terrorin mediatik që të bindi njerëzit që ajo që ata po bëjnë është i gjithë drejt, pra. Kjo, pra, që për ta mbyllur, si shtoshte i ndjeri Bettino Craxi, kryeministri më i suksesshëm i Italisë, kryeministri që i dha më shumë Italisë, i cili për shkak të koordinimit të organeve të gjyqësisë, si thuaç, të gjykatave dhe të terrorit mediatik, u detyrua dhe vdiq jashtë Italisë, vdiq në Tunizi, pra në Hamamet. Pra, mendoni, kryeministri më i madh kur nuk ka dritë dot të rezistojë kombinimit të këtyre operacioneve, si thua, të shoqërisë së drejtësisë, të gjykatave, të cilat janë pjesë e këtij sistemi tashmë, e këtij sistemi ku janë prishur ekuilibrat, me natyrisht armën e terrorit mediatik, as Bettino Craxi nuk i rezistoi dot në atë kohë. Por megjithatë, do të jemi natyrisht solidar me një tjetrin. Solidaritet, pra, Roland Kojmalit dhe bashkëshortes ti, një abraço, si shkohet i darish, një përqafim të sinqert, fmive, gocëve të Rolandit, si kur t'ishin gocejme, sepse dhe unë kam një vajzë, një përqafim për e tyre dhe duke ju thënë atyre që vazhdoni në rrugën tuaj, këtyre fmive, dhe pse janë të vegjër, mësoni, studioni, lexoni, në mënyrën për ta sfiduar, si thuaç, këtë mediokritet, të shoqërisë, e cila konsideron me fjalë, e cila nuk i beson arsimimit brenda familjes, nuk i beson edukimit familjes, po kërkon me fjalë që të imponoj ato rregullat mediokre, rregullat e ngurta, me çdo kusht, të cilat jo pak herë çojnë në shkatrimin e njerëzve, pra shkatrimin e fëmijëve. E mbyll këtë video nga Roma, Vladimir Kosturi, ju ftoj të regjistroheni në kanalin tim në YouTube. Është temë shumë e rëndësishme kjo. Kështu që reflektoni dhe sepse tema shumë e gjerë, por domethënë që është në interesin tonë, që mos jemi të ngurtë që ta paragjykojmë tjetrin, pa ishte musliman, a ishte terrorist,
a ishte grek, a ishte slav, a ishte serb, a ishte ekstremist, sepse edhe këtu ndjekin të njëjtën taktikat, ekstremisti Roland Kryemalli, ekstremisti Flamurpisti, ekstremisti Konstantinos Kacifas, gjithmonë ekstremisti, këta i hapin të lajmet me ekstremisti në mënyrë që të lajnë trurin e njerëzve që opinioni publik ta gëlltisi këtë lajm që hapin këto të terrorit mediatik, si të vërtet që opinioni publik të rreshtohet në anën e të keqes, dhe jo në anën e të mirës, që ana e të mirës është Roland Frimalli, një familjar shumë i mirë, model, që interesohet për familjen e tij, interesohet për prindërit e tij, interesohet për edukimin e fëmijëve, kërkon që fëmijët e edukojë mirë, t'i arsimoj me gjitha mundësitë që ai ka, t'i japi dinin dhe të lexoni mirë, t'i arsimoj, t'i edukoj, t'i mbaj një familje që është shembull për tjerë, por që goditet. Pra, nga Roma, Vladimir Kosturi, regjistroni në kanalin tim YouTube.